vet jag tre antar innan den. Men jag kan inte passa in. Damn. Cu ei ne vedeam mai nimic, ce stadioane ne cu mut. Că gândeam că auzi în fața campanei să te iau calză cheiere de mia personale. Și ne deam Ranger of Iren. Și tu acum de tia. Zdi apă eu pilcean. Ce deam stadioane ne cu mut, acum știi pa Iren me cat. Kjenn e djem, ta shkojnë atë meca. Te meca S. Spo më dzaj ka qëte. Te dhe vidaj qip një noj. Kjenn e djem, S, dzosh pitre A me G. Vetejt, ha? Mhm. Bitor, pa. A shkojna me Audin. Audi A8. S8. Vetejt, top. Kështë në gjenë. Të e kena boben. Me vishto që. X-Driver, ha? Po e djem X-Driver. 5 pizza, 5 pizza, ha? Po edhe, 5.0. Kështë në edhe. Të edhe, të kjerë nuk i kom mërë, në më fa, kredit, të edhe i kom lime po atë mirë. Këta është t'ja u kalëzëja dhe më rëna. Ja, djem range rëvire më rëna. Qështi më rëna vënë herë. Dhe që në ka të dhe të ndërë. Qështi më të esë. Alo në më rëdhime. 330 në vëtjem. Kështë në e mërëna Milsen S. Gjosh pitre. Dhe më shkëna të Audi-a. Audi A8. Sa i djenë së më shumë i apo sa kilometra shken. Se i kam duhet këtë e nuk po me mjë kalëzu. Shto djeve këm ble fëra një mujve, Audi. Shene djeve kërët matë mirët që i ka mënë Los Santos. Kërë djeve kërë i ka gjovën me këllert këq. Kërë bëve i shto që atë 206 në rëmë. Në gjosh pikë 0 litë e ka ka. Shene djeve mërëna. Këtë e djemë qëtë jam kërët të mija. Në me thonë më lejë 1 milion. Djemë cilën e këshë më jo. Hapshtag në kallë zërni BMW-në, Audi-në, Mercedes-në ose Range Rover-në. Range Rover. Këtë i djenë cilën mi mërë pak me vëzit. A i djenë ishtë i gojë pak me vëzit ma për pova. Ok,
jam po shkena për morë mejët se më pak po dolem për a shlajfiratën pak. Tani rangeve si janë, ma pas kanë vjellë. Këto jo më në poba. Vishon e si mi e të sekam. Hajt, jem shkena që ta bëjna pak not edhe duke ma ja këshion lejdat që shpio duke. Këshen e di jam vish vijat. Shkru në mesaj. Me 6.31 Los Santos, që një rejtë që vësë jemi. Tu nëse po këqitë ma fem me jetësën. Se për të marë. Kjo avi në që ditë vjetër. Së këma të kërën e kërën e të fej puente. Që e djeni bëve i serje me shtoqë. Pas ka blisi të amën. Që pak më bëve shlajf. Se në qëti. Në policia. Që fa po me me e ca. Josh Pitra Benzins. Shem dja mosh t'i fut me shkelt gjem. Kërë djeme prisha me e cënë. Qaj, i në bolë që ti me dëve. Qa për e si të, ha? Prishtë në lamë. Apo kërë e qëtër.
jam që unë këtu si zotëmi me kravot o a këtë janë apë përfëndojnë a këtë vete nësi ju ka pëllqit tja mësa vene me bashkë, comment, like, subscribe edhe më kalëzani cili ju ka pëllqit pi ka të kejrët se i patëm këtë në më kejrët e mi a onë që i këmblej vetë kalëm që i janë mirë mësë lëllëni tungit.